Unë po mendoj që na këtu debat, ky debat e kjo studie serioze duhet me fol me argumente. Me fol me gjërat që i mbështet. E jo, jo me thashë thamë, jo, jo, pa kthejnë ato autostrada. Ti shfarë akuzë me thamë autostrada në këtë. Nuk mund shtim orën studi me thamë ka thamë dikush. Po jo, që nuk kanë kontribu ku gjatë. Le të shohim, le të shohim. Le të shohim, le të shohim. Le të shohim, le të shohim. Ti do kur vje këtu do të me orën me argumentet tua. Jo më ka thamë filani. E tani më thamë jo se di unë, për më ka thamë filani, ku më një filani. Morare ka pranu vetë, që ka qenë pas pranarat. Po ti, unë jam të të folë, se unë jam ministër, në kohë 2008, nga 2008, 2010, një dhe direktorë të 2010-ës. Kur i nga dalë në qedi, në tjetorë 2010 si këmë zhjetë, nëse zdo bëjë. Ti kur së në gjanë, kompani, asë e dëqishë a drejqë a kushon atje që ka punu në atë sotë Kosovës. Se në konë minister. Kur të flojët, presenë dhëtë me fërë specifikisht për njëri, për kohën, për vendin, për kompanijin, e jo me gjuhë për lavra. Se për një shqitë se nuk t'i rezikum, se e s'kukë e sigur t'i mërë. Jo, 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 kada. Rego, kur t'i gjojmë, atë i publikojmë, garantimi të Liburna Liu kanë marë para. Qërët ka zojë në gëpë, shkuja me së një. Qërët ka zojë ka e mitë Pra pas ka qenë një kompani të ndërë. Ra, do nga është ajo kompani. Jo, ka pranu. Për një të ndërë ka pranu. Unë po thamë, për autostradën, unë një këtë goditë në brezë, kur të për autostradën, jam si në një me autostradës të kumit. Ha, po do më këthy që një debati më hershme. Jo, më hershme, kur e po dhe debatat e më hershme. A, se a më ka shkrua evokati jo të ka thënë këtë falit, diska po së këmë për fil, hishme. Besa, është problem, unë e vëllim, vënja këmë ishme me avokat. Se për që su farë palavra, a kështu me rësh vete, a? Nga, po. A, o, se ke problem nga heq? Me avokat, me avokat. A, me avokat, që është të donë? A, që të mështë të lirë? Jo, është ta, unë nga vunja këmë njësë me avokat, se ti... Vunja këmë njësë me avokat, më të thonë, me bërë një popatit. Zvillimisht i ka një njëru deklaratot. Po, dhe di që po flasin, po, e një këtë stil, nga. 2008 e 2010, nuk ka autostradë në Kosovë, që kanë punuar që ata shetë, dhe thonë, rëtë qiqët. Nuk ka. Ka Bechtel Enka. Êshtë Bechtel Enka. Ma ndenë në kontraktor të jësë si menagjën e. Bechtel Enka. Bechtel Enka. Aja ka fitur të ndërë. Aja ka qenë kompanija që ka shtu rrugën autostradat e Kosovës. Bechtel Enka. Jo qeveria Kosovës. Bechtel Enka. Ka i ka marrë atë kompanijit për të lejtë, së është një interesi Kosovës. Jo, jo, e botëm. Me siguri i ka marrë këtë për Kazakistani. Që unë për të kanë zhe, Bechtel Enka është kompanija e cilë e ka shtu rrugën autostradën e Kosovës. Nuk ka kompani serba aty. Duhet me pas kujdet që ka po fletë, se me ga, si me tonë, nga shpivjet, nga këto falojnë, përsa ka nërë të pishpirik është. Po jo, pishpirik ka bilion në minion, veç ti sigur të ti edhe i ki kalua të procesin, regu dje, për atë që i gjojmë edhe ata në kontraktor që i ka kontraktu Betelin, ka atë shpërgjësia dhe e shojmë. Gëmu, a ka posa nuk ka posa? Edhe herë, na jetëm një shëqëri demokratike normale. Kontraktori qeverisë Kosovës ka qenë Bechtel Enka. Ka konkuru Bechtel Enka. Dhe Kosova e ka dhanë Bechtel Enkës. Edhe me marë Bechtel Enka në Kinë, është punë e saj. A e merë kompanija private është. E unë po thamë që asë qaj e s'ka ndodhë. Asë kompanija private? Asë qaj e s'ka ndodhë. Për mësarra 2008, 2011. Asë qaj e s'ka ndodhë. 2010. Po që, edhe me pasë ndodhë. Ashtë tjetër sen e tim. Dhe nuk është e tim. Tim a dikun tjetër sante. Në mune me gjupë biset në pirë temës tjetër me bëndë se kam patë problem. Po problemin e kam që jënë shterë. Jënë shterë, me t'ka lurën nuk mund shpetohet të që pëndodhë sëtë. Nuk mund shpetohet. A mund të fitojnë edhe një parë zjedhje? Mund të fitojnë edhe dy parë zjedhje. Nëse do publiko sëtë. Apo shese disponimin, ose ashe që është mundur, pra mund më shiti njëta strategjia dhe njëherë. Aja që ka unë po shë, edhe po shë kështu me sforcë, se nëse ka luft i bride, kanë bo luft i bride këta, ta shë 20 vite. Luft i bride, së është kjo me dalë me amre, me zonë, me figurë. Me zonë, kjo zoja. Jo me figurë, për me zonë. Kjo së luft i bride, kjo e fakt. Por këta 20 vjetë kanë shpipë. Kanë shpipë, kanë shpipë, kanë shpipë, kanë shpipë, kanë shpipë në të nëndë. Qa e kanë luft i bride? Aja që unë jam i shqetsuëm që abë normale për bëhatë normalitet. Sa do normalitet në metu në saksione? Në ka pojët Amerika. Në ka pojët Bashkimi Evropian.
është normalitet, dje këna prish kamionat dhe këna rëzu, sot është normalitet Milan Serbin me Imrana, me Modra. Është normalitet që të e shekrit Kosova, këtë fjalim, dalin atjet, do më thosan të dje eksponen të tyne, edhe dojnë që atën që ka jem të i po, ne me thonë, mëse këqyrni këto që apërshini ju, ne e kemi një të vërtet jetër, këson të ndodhë, në mini bot paralele për dojnë minaqit, minaktu një normalitet, relativizim dhe normalitet, të asaj që është jo normale, është jo normale, Kosova është një citatë jo normale, Kosova është izolume, ne dojnë që është normalitet, Kosova si e nalën fundet, ne shumë normalitet, normalitet të mi shumë mishë që të ka një mu me tarët i këtu, normalitet, kemi bo normalitet gjithë gjithë, normalitet me shumë me shpif, me fliqë, të ashe sako, me rajtë, të ashe sako, me prish njerëz dhe familjit, me prish karrierat, me prish rëkojt normalitet të këtu, a kryu. Prandaj unë jam i kujdesshëm kur flas para publikut. Dhe më në mirë që po flas për njerëz. Nuk ka këtë politikë punë. As para zonë so këtë politikë. Po te ki më fol çato çka, çka në fakt je duke pa. Çka po sheh, më fol argumentet. Me kthyr në farë situatë ku ballafaqohen argumente me njerëz. Dhe ky normalitet që po tentojmë na kriju neve, me na po dy bëhet paralele, ky ka diku në vendin. Vëdin, normalitet, së kështë që thatë ju, me rajtë uqishin, e bën normalitet, e bën një, si një votim parlament, atje, e bën normalitet, së kur një qëndrim këtu, që është një kundështim, me aton që ka atat kanë rajtë. Ata kanë thonë, asboj me ta, ata si me këta, ajo kriminal, ajo kështu, ajo kështu, ajo kështu, ajo kështu, dhe që ka bon. Atje të ka dojnë kamera, ti e bën normale. Normalitet është bisedimet, normalitet është asociacioni, normalitet janë marveshja e Bruxellit, normalitet është marveshja e orit, normalitet është draft statuti. Kretë janë normalitete, po kretë janë normalitete, që dikur për këta janë konë abnormale. Janë konë abnormale. Normalitet është rritja qmimev. 40%. Sëtë, nga 2019, sëtë një 40% qmimev të rritra. Do në të neve ekonomia Kosovës është të flëtëru. 12 miliard i ka qeveria Kosovës për mbyllë me 12 miliard, 2 miliard për shkojnë soficit në mandatën se 4 vjeqa, 2 miliard soficit. Normalitet s'ka shvillim ekonomik, këta në qesin një normalitet jetë, në qesin një realitet jetër, të zhvillim ekonomik në qelë të shku. S'ka asë një përparim shëndësi, këtë delë të atje, kur ma mjë s'ka qenë. S'ka asë një përparim në reformën nërësim, kur ma mjë s'ka qenë. Ne imi të vërë për 4 vitet. Nuk mund është ma, se poble ka do përgjigjën e vetë para 4 vitet, i ka denua ta që sa konjë të nërshën me ta. Kushtë dhe që imi ka në jetë. Prende i ma në gjithë dhe ka cikëllë zgjedhur. Dhe sëtë në jemi të forë për qeverisë e 4 vitet. Shale.